Investimi është I përbashkët të Bashkisë së Shkodrës me Ministrinë e Ekonomisë, është një projekt I cili përfundimisht jep zgjidhje një problemi të infrastrukturës gjithë të kësaj lagje. Është një lagje jashtëzakonisht populluar, janë rreth 200 e sa shtëpi, është një rrjet rrugor 3.2 kilometra. Investimi që do të bëhet për 6 muaj do të ketë përmirësim të rrjetit të ujrave të zeza, të ujrave të bardha, të ndriçimit, asfaltimit dhe gjithë kjo pjesë do të bëhet sipas standardeve. Mendoj që është një investim I domosdoshëm, në kohën e dur, shpresoj ta mbarojmë shpejt pa hyrë në vështirësitë e kohës.